Karavani Partis Demokratike Shqiptare qëndroi në Bogovinë. Kryetari partis Mendu Thaçi kërkoi mbështetjen e Bogovinës për ndarjen proporcionale të buxhetit, ku se theksoi se mungesa e mbrojtjes politike ka shkatruar ekonominë e shqiptarve. A edhe një herë ceku faljen e borxheve me të cilën, si që tha i, do të shërohet dallimi ekonomik që është krijuar mes shqiptarve dhe maqedonasve në periudhën e qeverisjes BDI-VMRO. Thaçi para Bogovinasve tha se përvoja e tij politike e ka mësuar një gjë shumë të rëndësishme, se të drejtat kombëtare pa paratë e shtetit nuk kanë vlerë. U deshtëm 3-14 politik të kuptoj se të drejtat kombëtare pa paratë e shtetit nuk kanë vlerë. Dhe unë e kuptova bashkërisht me këshilltarët tonë, me njerëzit që bashkëpunojnë, se maqedonasit kanë përdorë një projekt me decenje të dëmtimit të ekonomisë tonë, shkatrimit të ekonomisë shqiptarëve, dhe kjo ka bën jo konkurrente dhe në aspektin e drejtave. Lidhur me çështjen e gjuhës shqipe, Thaçi tha se Ahmeti ka dëshirë që ta bëjë atë, por nuk ka dije politike. Bërja e gjuhës shqipe zyrtare, sipas ekspertëve që më thuajnë mua, kushton 440 milion euro. Për shkak se nuk duhet unë të flas në shalter maqedonisht dhe shqip. Ai që rrin në shalter duhet fletë dhe të shkruaj maqedonisht dhe shqip. Sa njerëz duhet të punsojnë që kanë shkollimin e lartë si pror, që kanë vull se janë njohësit me fakultet të gjuhës maqedone dhe shqipe, me mia, sa kushtojnë ata, me 100 miliona euro. Tha që gjithashtu premtoj se do të sjell legji cili do të obligoj edhe investitorët e huaj të respektojnë përfaqësimin adekuat në punësime. Partia Demokratike Shqiptare sonte do të mbaj 2 takime me qytetarët e Tetovës dhe të Porojtë.